se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Lëngu jetës. Ah, okay. Lëngu i shpirtit. Dëgjoj tani me zemrën çfarë do bësh. Do marrësh një qyp? Dhe është me orar. Okay. Do marrësh një qyp. Kur ishte, si ishte orari pra top? 10:04, mbyllet gjo xhevon tani. Se nuk ta them dy herë. Se unë zë. Se më bie edhe kjo, ledhja. Se je maskuar. Do marrësh, jam sekrete. Do marrësh një qyp me nënën, okay? Një qyp. Nuk e di çfarë është qyp. Poçe, moj, poçe. Po se kam lindur në Amerikë. Pas me zemra tas. Qyp, po qyp të madh, poçe. Do t'i fusësh brenda? 300 këmbe. Po nuk kam, jam e lazeruar. Ska problem, një të duat të ati. 300 këmbe. Edhe aji, lazeruar. Të babaj, të ska rëndësi, 300 këmbe. Nga 300 këmbës, do t'i hedhësh 2 pika limon si për. Se limoni desinfekton qimen. Limonin e kemi, apo, po, check. Po, po kjo është më duke. Po, kjo për ngellë me barë kjo është, po. Ka ngellë vetëm 300. Atere, të 300 do hedhësh 2 pika limon. Gjitur me qypin, do kesh sutjenat. Sutienat e tua, ti lësh aty më njan. Victoria Secret apo? Ska rëndësi, ato të gabit. Sutienat ti lësh më njan. Dëgjoj nënën me vëmendje, se nuk e them dy herë bija ime, as të keqen. Dëgjoj lei me vëmendje dhe të gjithë ju që keni me vëmendje. Më nuk pas kam ndërmend me një shtatzënë. E humbe shansin li. Po jo, po spate proteza të hyjshës. Sa hajtë më të këtë 300-et, do sa joshim. Me këtë me të jemi pak para gjykuse ti Leila. Po do të zhveshun ty. Unë jam e lindur rritur në Amerikë. Unë jam. Ty do të zhvesh ty. Unë nuk para gjykoj fare. Se Jonçia vjen që unë lexon karta. Kur do të thotë ti lexon karta? Na nxori boje. Dhe në fund për ta përmbushur. Dhe mama, mama, në hëndë të plot, ka gjasa t'jesh me barë t'keqen. Po, nuk dua në këtë moment fix, fix. Kur të duash, kur të duash, është dua ata karierë. është me të tekur, jo me të dhëmë.